إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلن دريمت لف دريمت إتاكوين وتم الله تجل شانه أتا أفالن درائم ذا بريتين ديهم أفالي برغابيمت تونا كركويم صلواتت ذا سلامت تونا إدرغوين پيغمبري تون صلى الله عليه وسلم، familjes e ti të ndershme e të pastër, shokëve të ti i besnik dhe të gjithë muslimanve që ecin në rrugën e ti, i përmbahën sunnetit të ti deri në ditën e kiametit. Vëdhezër të ndëruar musliman, tek disa njerëz në fund të Ramazanit dhe pas Ramazanit ndodh një lloj plogështie, ndodh një lloj pasiviteti, dhe sërish këta njerëz, sërish këta musliman kthehen në përtacëri, kështu që begatin e Allahut të lartësuar, mirësit e Allahut Azza wa Jall që na i fali dhe na i dha në Ramazan, ata i kthejnë në mos mirë njohje, nuk i kryejnë obligimet ndaj Allahut Azza wa Jall, nuk i përmbushin detyrimet e tyre, bijejnë në gjunahe dhe harame, dhe nuk e din këta njerëz, nuk e din se vazhdimësia në adhurime, se vazhdimësia në ibadete është rruga e atyre që e adhuruan Allahun e lartësuar me sinceritet. Prandaj, të ndëruar vëllezër, prej humbjes më të madhe, apo humbja më e madhe është që një njeri, që një musliman, pas fitores të kthehet në humbje, pas lumturis të kthehet në mjerim, pas knaqësis të kthehet në mjerim, prej humbjeve më të mëdha është që t'i zhduk ato të mira që Allahu i lartësuar i amundësoj dhe i alehtësoj t'i kryej gjatë muajit të Ramazanit. Prej humbjeve më të mëdha është pas nxitimit dhe pas garimit në vepra të mira
dhe në shpërblime e sevapet të mëdha të kthehet në lënjen e tyre. Humbje shumë e madhe të ndëruar vëdhezër është që pas gjadërimit të gjamive me namaz, pas gjadërimit të gjamive me ibadet, me këndim të Kur'anit, me përmendje të Allahut të lartësuar, që tu kthehet shpina gjamive. Kështu vëdhezër të ndëruar, ky njeri, ky musliman bëhet musliman sezonal, bëhet musliman vetëm në Ramazan. Do të thot që ai e njeh Allahun e lartësuar vetëm në Ramazan dhe nuk e njeh Allahun e lartësuar jashtë Ramazanit dhe nuk beson që Zoti i Ramazanit është edhe Zoti i gjithë vitit, është Zoti i të gjitha muajve të vitit. I është thënë Bishr el-Hafit, njërit prej djetarve të shekuve të më parshëm, inna kaumen jetë abbeduna wa jajtahiduna fi Ramadan. Ka njerës, këti i kanë thënë, ka njerës të cilët bëjnë ibadet, bëjnë adhurim dhe përpichen e mundohen gjatë Ramazanit. E ajtha, bisa al-qawmu, qawmun la jarifuna lillahi haqqan illa fi shahri Ramadan. Sa njerës të këqin, sa njerës jo të mirë, janë ata njerës të cilët nuk e njohin detyrimin ndaj Allahut të lartësuar përveç se në muajin e Ramazanit. Inna s-salih alladhi yata'abbad wa yajtahidu s-sanata kullaha. Njeri i mirë, besimtar i devotshëm, musliman i ndershëm, është ai i cili bën adhurim dhe mundohet gjatë tër vitit të bëj ibadet dhe adhurim. Kurse Ka'bi radiallahu ta'ala anhu ka thënë, men sama Ramadana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftar alla ya'si Allah dakhala al-jannata bighayri mas'alatin wala hisab. Kush agjeron Ramazanin, ai besimtar i cili në fillim të Ramazanit fillon të agjeroj Ramazanin dhe në vetvete, në shpirtin e tij, në mendjen e ti, ka vendosur që pasi ta përfundoj Ramazanin të mos i bëj më mëkate Allahut Azza wa Jall. Ka vendosur që kur të kryet Ramazani të mos i bëj gjunahet Allahut të lartësuar. Ky besimtar, ky njeri do të hyjë në xhennet pa u pyetur. Ky musliman do të hyjë në xhennet pa dhënë llogari. Wa man sama Ramadana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara asa rabbah. Kurse ai njeri i cili e agjeron Ramazanin dhe ka vendosur në vetveten e tij, ka vendosur kur të kryet Ramazani të bëj sërish mëkate, kur të përfundoj Ramazani sërish të kthehet në gjendjen në të cilën ka qenë para Ramazanit. Fasiyamuhu alaihi mardud, thot agjerimi i këtij njeriu është i refuzuar. Agjerimi i këtij njeriu, i këtij muslimani nuk është i pranuar. Prandaj vëllezër të nderuar, prej nesh kërkohet si musliman që jemi, prej nesh kërkohet që ne të adhurojmë Allahun e lartësuar vazhdimisht. Prej nesh kërkohet si kurse që e kemë bërë ibadet në Ramazan, si kurse që jemi falur në Ramazan, të vazhdojmë dhe të falemi edhe pas Ramazanit.
Sa knaqësie e madhe ishte vëllezër të ndëruar. Kur shumë xhamatli na thoshin dhe na tregonin, o hoq, jam munduar që gjatë Ramazanin të paktën ta bëj një hatme ta lexoj komplet Kur'anin. Po e them për ata që din ta lexojnë Kur'anin. Ska knaqësi më të madhe që xhamatlin që vëllezrit tanë të bëjnë gara në leximin e Kur'anit. Mirë po të mos e harrojmë vëllezër të nderuar që këtë Kur'an duhet ta lexojmë edhe pas Ramazanit. Të mos harrojmë që edhe pas Ramazanit duhet të bëjmë gara në këndimin e Kur'anit. Po ashtu, ne duhet të mundohemi dhe vazhdimisht t'i lutemi Allahut të lartësuar që të na mundësoj që ne të adhurojmë atë, të përkujtojmë atë, që vazhdimisht të falenderojmë atë. Muadhi ibn Jabali radiallahu ta'ala anhu na tregon se një ditë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e kishte kapur për dorë dhe i tha, ja Muadh, o Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Shikoni metodologjinë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. I u afrua, e kapi për dorë dhe i tha, pasha Allahun, o Muadh, unë të dua ty. Shikoni këtë metodë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kur dëshiron ta këshillosh dikë, kur dëshiron ti përmirësosh gabimet e dikujt, afro dhe i thua, o vëlla, unë të dua për hir të Allahut. Wallahi ta dua të mirën ty si kurse që ja dua vetës time. Dhe automatikisht ky vëllai yt ta hap zemrën. Automatikisht ta hap zemrën dhe e pranon këshillën tënde. Ta shohim se çfarë këshilloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Pasha Allahun të dua, o Muadh, i thot, usike ja Muadh, po të porosis, o Muadh, la të da'anna fi duburi kulli salatin të kul, kurse si mos e lë që në fund të gjdo namazi të thuash, Allahumma e inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadetik. Zoti im, më ndihmo të përkujtoj ty, më ndihmo që të përmendi shumë ty, më ndihmo që të falenderoj ty, më ndihmo që të adhuroj ty në mënyrën më të mirë të mundshme. Vlezër të ndëruar, Amir ibn Abdullah ibn Zubejri, djali i njërit prej sahabive të dalluar, djali Abdullah ibn Zubejri të radiallahu anhuma, në momentin e vdekjes, në momentin më të vështirë në jetën e kësaj bote, ishte i shtrirë në agoninë e vdekjes. Familja e tij për rrethi po qanin, dhe duke qenë i shtrirë në dhimbjet dhe mundimet, vështirësit e vdekjes në atë moment të ndëruar vëllezër, e dëgjon e zanin për namaz të akshamit. A thua, vallë, çfarë do të bëj ky njeri?
në njërën anë po përballet me vështirësitë e vdekjes. Kurse në anën tjetër, po e dëgjon thirrësin, muezin, hayya ala salah. E janë në namaz. E janë në namaz. E janë në shpëtim. O thot fëmijëve, hudhu bi yedei, më kapni për duar. Ata i than, ila ejn, ku po don me shku, ku dëshiran të shkosh. A i tha, ila lë mesgjit, dëshiroj të shkoj në gjami. Sërish ata u quditën dhe i than, u anta ala hadhihi l'hal, dëshiron të shkosh në gjami në këtë gjendje, në momentin e vdekjes dëshiron të shkosh në gjami. Subhanallah, tha subhanallah, i pastër nga çdo e mete është Allahu, i madhruar është vetëm Allahu. Esma'u munadija salah wa la ujibah, Esma'u munadija salati wa la ujibuh. Po e dëgjoj, ata dëgjoj thirësim për namaz, e të mos i përgjigjem ati. Hudhu bi yedei, më kapni për duar. E bartën dërmjet, e morën dy bura dhe e quen në gjami. E fali një reqat dhe vdiq vdezër të ndëruar, duke qenë në sejde në reqatin e par. Vdiq dhe pati këtë loj përfundimi. Qëfar të themi vdezër të ndëruar? Atyre muslimanve, atyre njerëzve, të cilët janë të shëndosh, janë mirë, i kanë të gjitha mirësitë e Allahut, e dëgjojnë thirrësin e Allahut 5 herë në ditë, e janë në namaz, e nuk i përgjigjen. Çfarë të themi atyre njerëzve që shtëpit i kanë të ngjitura me xhami, që lokalet i kanë të ngjitura me xhami, e nuk vinë në xhami? Vëllezër të nderuar, një tregtar i suksesshëm, një njeri i mençur, një menaxher i dalluar, mundohet, përpiqet dhe përgatitet që për sezonën, kur i vjen do një sezon, pra është duke u marrë me ndonjë punë, me ndonjë tregti, përgatitet për sezonën e tij. Dhe të gjithë njerëzit tjerë i kanë lakmi dhe thonë, ky është tregtar i suksesshëm. Është njeri i dalluar, menaxher i dalluar, sepse po e din ta shfrytëzoj kohën, sezonën. Kjo është në pyetje interesi i kësaj dynjas, është në pyetje sezona e tregtisë për të mirat e kësaj dynjas. Neve të nderuar vëllezër, e kaluam një muaj, e kaluam një sezon në të cilën tregtia ishte me Allahun e lartësuar, në të cilën tregtin, në të cilën sezon, në të cilin muaj bëhej tregti, blihej xheneti, blihej lirimi nga zjarri i xhehenemit. Prandaj secili prej nesh vëllezër të nderuar të ndalet dhe të mendoj se si e kaloi muajin e Ramazanit, se si e kaloi këtë sezon të volitshme, këtë muaj të bereqetshëm,
këto ditë të begatshme, në të cilën kemë bërë tregti me Allahun e lartësuar. Edhe pranimi dhe fitimi vëllezër të nderuar, sikur në këtë muaj të bekuar, po ashtu edhe refuzimi dhe humbja se cila prej këtyre dyjave ka shenja me të cilat, të cilat i njef se cili njeri. Prandaj të mendojmë, se cili prej nesh mund ta di, ta kuptoj, se ajo është pranuar agjërimi, a i janë pranuar adhurimet, ibadetet që i ka bërë gjatë këti muaj. Nëse gjendja e një muslimani pas Ramazanit është më e mirë se para Ramazanit, nëse morali i ti, karakteri i ti është më i mirë se para Ramazanit, nëse ky musliman pas Ramazanit largohet prej mëkateve, nëse ky musliman pas Ramazanit vazhdon në kryerjen e obligimeve, në kryerjen e punëve të mira, kjo është shenjë, kjo është argument se punët e ti, se adhurimet e ti në Ramazan janë pranuar. Mirë po, nëse gjendja e një muslimani pas Ramazanit nuk është ndryshuar për të mirë, por është e keqe, nëse ky njeri pas Ramazanit zhytet sërish në harame, në mëkate, nëse ky njeri pas Ramazanit është larg ibadeteve dhe adhurimeve, nëse ky njeri bën mëkate, bën gjunahe dhe nuk i kryen obligimet dhe detyrimet ndaj Allahut Azza wa Jall, nuk e fal namazin, e dëgjon ezanin dhe nuk i përgjigjet, nuk hyn me muslimanët në shtëpinë e Allahut, nuk lexon Kur'an siç ka lexuar. Ky njeri, vëllezër të nderuar, çfarë dobi e ka pasur ky njeri nga Ramazani? Ky njeri nuk ka asgjë përveç humbjes dhe dënimit, siç na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i erdhi Gjibrili alaihi salam dhe i tha: "Wa man adraka hu shahru Ramadan", dhe atë njeri të cilin e ka arritur muaji i Ramazanit, "falam yughfar lah", dhe ati nuk i është falur gjatë Ramazanit, "famata fadakhala an-nar", pastaj ka vdekur dhe ka hyrë në xhennem, në zjarr të xhennemit, "fa'abadahu Allah", Allahu e largoft. Kul amin. Gjibril i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thuaj amin, thuaj o Zot pranoje. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha amin. Kjo është gjendja e ati muslimani, e ati njeriu i cili nuk vazhdon në vepra të mira, nuk vazhdon në adhurime edhe pas Ramazanit. Vëllezër të nderuar, ne gjatë Ramazanit ishim në fqinjësi me Allahun e lartësuar, ishim në fqinjësi të gjithë mëshirshmit, gjamit i gjallëruam me namaz, gjamit i gjallëruam me ibadetet të ndryshme, me këndim të Kur'anit, me falje të namazit, me përmendje të Allahut. E Anisi radiallahu ta'ala anhu transmeton se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thën: "Inna Allahe ta'ala yunadi yawma al-qiyamah", Allahu i lartësuar thërret në ditën e kiametit, thërret në ditën e vështirësis, në ditën e shpërblimeve apo të dënimeve, në ditën ku njerëzit do të klasifikohen, disa në gjennet, fariqun fil gjennet,
وفريق في السعير. Një grupi njerëzve në atë ditë do të shkojnë në gjennet, e grupi tjetër do të shkojnë në gjennem. Në këtë ditë Allahu i lartësuar thret dhe thot: ej në gjirani, ku janë ata që ishin në fqinjësin time, ku janë ata që ishin në fqinjësi me mua? A thua vallë, kush janë këta njerëz të privilegjuar në ditën e kiametit? Kush janë këta njerëz të veçuar në ditën e llogarisë së madhe? Kush janë këta njerëz kur të tjerët do të jenë në vështirësi? Allahu i lartësuar këta njerëz i ka quajtur se ata kanë qenë në fqinjësi me Allahun e lartësuar. E melekët do të thonë: ربنا ومن ينبغي أن يجاورك؟ ملكة أنجد دو تثن زوتئن اكوش كامون دسي چتيت نفچين سين تند كوش كامون دسي چتيت برانتية. الله الارسوار ثت: أين عمار المساجد؟ كيان أتا që në dunja i gjallëruan gjamit, ku janë ata që zemrat e tyre i kanë pasur të lidhura me gjami, ku janë ata që vazhdimisht kanë falur namaz, ku janë ata që çdo herë sa herë kanë dëgjuar ezanin i janë përgjigjur ftesës së muezinit, ku janë ata që i kanë vendosur balet e tyre në sejde për Allahun në dunja? Sot ata do t'a kenë këtë privilegj, sot ata do t'a kenë këtë shpërblem që të tjerët nuk e kanë, sot ata do të jenë të dalluar kur njerëzit të tjerë do të jenë të zhytur në djerëset e tyre, kur njerëzit të tjerë do të jenë në vapën e madhe. Vlezër të ndëruar, një njeri i cili në dunja, i cili në jetën e kësaj bote ka pasur pozit të afër me ndonjë mbret, apo ka qenë këshilltar i ndonjë kryetari, apo ministri, apo kryeministri, thjesht në fjalë të tjera ka qenë afër një prisi, një mbreti, një kryetari, ky njeri, vlezër të ndëruar, do të flion të gjithë qka që ka, do të flion të dhe do të jep të gjithë qka që posedon, vetëm e vetëm të mos e humbë këtë pozit që e ka të këky kryetar, apo të këky minister, apo të këky mbret. E ne, pa të mundësi, që gjatë muaj të Ramazanit, të jemi në fqinjësi të Allahut Azza wa Jall, të jemi pran Allahut të lartësuar, prandaj të mundohemi, të mundohemi dhe kurse si të mos e humbim pas Ramazanit këtë fqinjësi me Allahun e lartësuar. Hasan al-Basri, Allahu mëshiroft, ka thënë: تفقدوا الحلاوة في ثلاثة أشياء. كركوني لومتورين كناتسين أمبلسين إيماني كركوني نتريجرا. لومتورين تواي نيتا نكساي بوتا كركوني نتريجرا ثوت الحسن البصري اللهم شرفت. في الصلاة وفي الذكر وفي قراءة القرآن. كناسين كركوني نناماز نكنديمين قرآنيت ذنا برمان ديان الله تلرسور. فإن وجدتم وإلا فاعلموا أن الباب مغلق. نسأ أريني مكتو تريجرا نسأ أريني كتا كناسي كتا لمتوري. E nëse jo,
atëherë dini se dera është e mbyllur. Atëherë dini se dera për të arritur këtë lumturi, këtë knasi është e mbyllur. Një njeri i kishte thënë Ibrahim ibn Edhemit, Allahu e mëshiroft, inni la aqdiru ala qiyamil lejli fasifli dawa'a. On nuk kam mundësi të ngrihem dhe të fali namaz të natës. Prandaj, ma përshkruaj ilaqin. Ma përshkruaj ilaqin në mënyrë që të ngrihem gjatë natës për të falur namaz. E ai i tha, la ta'sihi bin nahari wa huwa yuqimuka bayna yadayhi bil layl. Mos i bëj mëkate gjunahe gjatë ditës Zotit, se Zoti të ngrit gjatë natës që t'i falësh ati. Fa inna wukufa këbajnë jedejhi fil lejli min a'dham i sharaf. Dhe i thot, vazhdon dhe i thot, dije se qëndrimi ytë gjatë natës para Allahu të lartësuar është privilegjë, është nder, është knaqësi, është lumturi më e madhe. Në momentin kur gjatë natës je në namaz dhe po i lutesh Allahu të lartësuar, dije se ky është privilegji, është nderi, është knaqësia, është lumturia më e madhe për ty. وَالْعَاسِ لَا يَسْتَحِقُ ذَلِكَ الشَّرَفِ. Dhe ai që bën gjunahe, një mëkatar, një gjunahqar, nuk e meriton këtë privilegj, këtë nder, thot Ibrahim ibn Edhemi. Kurse Aliu radiallahu ta'ala anhu, natën e fundit të Ramazanit thoshte, ja lejte shiari, ah, si kur ta dija, men hadhe el makbulu fanuhannia, men hadhe el makbulu fanuhannia, ah, si kur ta dija, kush është ai njeri, cili është ai musliman të cilit i është pranuar adhurimi gjatë Ramazanit në mënyrë që ta përgëzojmë, ti bëjmë myshde, ti bëjmë për hajra ti. Wa man hadha al mahrum fanu'azzih. E kush është ai i cili është privuar nga mirësitë e Allahut dhe nuk është pranuar nga ai adhurimi gjatë Ramazanit në mënyrë që ta ngushëllojmë atë. Ibn Rajebi, të nderuar vëllezër, tregon se të parët e muslimanëve, gjeneratat e para të muslimanëve, nga sahabinët, tabiinët dhe pas tyre, 6 muaj i lutëshin Allahu të lartësuar që tua mundësoj të apresin muajin e Ramazanit, kurse 6 muaj të tjerë i lutëshin Allahu të azza wa gjell që tua pranoj agjerimin Ramazanin e tyre. Lusim Allahun e lartësuar që ta pranoj agjerimin ton, ta pranoj çdo ibadet që e kemi bërë në Ramazan. Lus Allahun e lartësuar ta pranoj agjerimin ton, ta pranoj namazin ton, ti pranoj lëmoshet tona, ta pranoj zeqatin ton, ta pranoj çdo vepër të mirë që e kemi bërë gjatë këtij muaji të Ramazanit. Lus Allahun e lartësuar që të na mundësoj të presim edhe shumë e shumë Ramazane, e gjendja jonë dhe gjendja e muslimanëve anë mban botës të jetë edhe më e mirë. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an. ونفعني وإياكم بما فيه من الآي والبيان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم
ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.